shkrimtari kur i sheh botimin e plot të veprës së tij të bënte gjykosh në disa drejtime, por është njëri mbi të tjerët i cili i jep ngjyra të papërsëritshme, e bën atë të veçantë ndryshe nga gjithë shkrimtarët e brezit të tij, duke e futur kështu edhe në atë që quhet traditë e letërsisë shqipe. Drago Stiliqi, poet, prozator, rrëfimtar, kritik letrar, edituës, iku në një moshë fare të re, për shkak të një aksidenti ajror, në një moshë signifikative, në moshën e Krishtit. Shumë pak e njohin nga brezi jon, e po aq pak edhe nga brezi i ri. Laura Konda, vajza e tij, ka bërë një përmbledhje të plotë të veprës së tij dhe ka sjellë një libër të ri me rastin e 90 vjetorit të lindjes së shkrimtarit Drago Stiliqi. Zonja Konda, faleminderit që je sot në vitrinën e librit. Me sa duket duhet ketë qënë një emocion shumë i bukur të punosh për përmbledhjen e veprës së babait tuaj. Faleminderit Monika për të ftesë, për të marrë pjesë në emisionin tuaj vitrina. Vërtet është ka qënë një punë që më kanë gjallur emocione, se këthimi të ke kaluara gjithmonë gjallë emocione, kjo është e vërtet. Botimi i fundit i ti ka qënë në vitin 2000, ndoshta kjo është dhe arsyeja që nuk ka qënë i pranishëm të brezat më vonë shumë, dhe pikërisht kjo është dhe arsyeja që unë vendosa të bëj një përmbledhje të veprës së tij. Miqtë dhe kolegët e cilësojnë si një njerëz të pangjashëm mes shkrimtarëve të atij brezi. Duket që ai i nxiste shumë talentet e afronte, sidomos ata njerëz të cilët ishin të persekutuar edhe të strukur nga regjimi. Babai mbështeste talentin për vetë pozicionin që ai kishte si drejtori shpisbotuese. Ai mbështeti letrarët e rinj, si dhe përkthyesit, për cilët ju theksoni, një pjesë e tyre kishin qenë të mënjanuar për shkak të problemeve biografike, por i mati afroi këta njerëz që kishin një kulturë të gjerë, të cilët kishin mësuar gjuhë të huaja, një pjesë e tyre edhe nëpër burgje. Vepra quhet Një jetë në fluturim. Brenda ka shumë poezi të miqve të tij, kushtuar babait tuaj, si nga Dimitër Shuteriqi, Kadere, Safo Marko, por dhe ju i keni kushtuar një poezi babait. Çfarë komenti keni për të? Është vërtet, i mat pati një vdekje tragjike në një moshë shumë të re, ishte vetëm 33 vjeç. Natyrisht kjo ishte një humbje e madhe për familjen, por edhe për miqtë dhe kolegët e tij, të cilët, siç shihet, një pjesë të poezive të tyre i kam përfshirë në këtë vëllim. Miqtë dhe kolegët e tij e mbajnë mend si një njerëz me ide të guximshme, i cili i vlerësonte sipas meritës në një mënyrë të paanshme dhe zhvillonte një kritikë të ndershme letrare. Në vitet 60 patë një debat lidhur me shkrimtarët tradicional dhe ata më novator, si quheshin në atë periudhë. Tek ta hynin Ismail Kadare, Dritëroa Golli, Vangjush Ziko, Dhori Qiriazi. I mati mbështeti këto krijime që ishin që sillnin letërsi më moderne për letërsinë shqipe. Në vëllim një vend interesant zë dhe korrespondenca midis babait dhe nënës time, Drita Stiliqi. Ata ishin dy të rinj, të cilët studionin letërsi, i mat në Moskë, mamaja ishte këtu në Shqipëri, studionte për letërsi, dhe këmbenin në korrespondencën e tyre idetë e tyre lidhur me shkrimtarët e letërsisë shqipe si Gjergj Fishta, Ndre Mjeda, Migjeni. Kopertina e librit është realizuar me mjeshtri nga piktori Buron Kaceli, dhe ai ka realizuar një skicë mjaft e arritur artistikisht. Drago Stiliqi, poet, përkthyes, kritik letrar, edituës, e shumë çka tjetër sa i përket botës së shkrimtarit. Iku në një moshë fare të re. Thuhet se iku në moshën e Jezu Krishtit, një moshë signifikative në fakt. Dikush do të shkruante se në fakt ai nuk kishte të përbashkëta me idetë dhe fenë e tij, por ajo çfarë i bashkonte ishte dashuria për njeriu. Një jetë në fluturim është vepra më e fundit e tij e botuar nga e bie e tij Laura Konda. Ju e gjeni ato të nderuar teleshikues në panairin ton, Panair Shopping. Mjafton të klikoni aty me titullin e librit, me emrin e autorit, porositeni futin në shport dhe libri do t'ju vijë menjëherë në duart tuaja. Faleminderit Laura për këtë vepër të bukur. Faleminderit Monika. Babai tuaj. Ju falenderoj. Ushtria mongole në
vëmendjen e Genghis Khan, pushtoi territore dhe popull në 25 vjet më shumë se ç'kishin pushtuar romakët në 400 vjet. Genghis Khan dhe krijimi i botës moderne është një libër jashtëzakonshëm, fantastik. Është historia e vërtetë se si një burr jashtëzakonshëm, një lider i fortë, nga një cep i largët i botës, krijoi një perandori që shenjoi fillesat e krijimit të epokës moderne. Për këtë libër do të flasim sot me djalin e ri dhe të talentuar të Minervës, i cili na sjell gjithmonë libra shumë të bukur për lexuesin shqiptar, jo vetëm bestseller, por edhe me një content për t'u veçuar, filozofi, biografi, monografi e tjera si këto. David, pyetja ime e parë, kush është Genghis Khan? Shumë pak i njohur për lexuesin shqiptar dhe paqë dhe kultura e tyre. Atë Genghis Khan, siç e tha dhe ju, ishte lideri i perandorisë më të madhe në historinë e njerëzimit. Ai mbetet një figurë misterioze për shumë njerëz, siç janë edhe shumë figura të tjera të Aziz. Emri i tij vërtet në fakt ishte Temujin. Genghis Khan në gjuhën mongole ka kuptimin lider universal. Ky është një titull që ai e mori pasi u shpall lideri i mongolëve. Ishte duke më treguar për martesat e tij të shumta dhe ndoshta gjakun e trashëguar tek Europa e sotme, gjakun e tij. Po, në fakt një studim që është bërë para disa vitesh, ku morën analizat e gjakut të shumë meshkujve, zbuluan që rreth 0.5% e popullsisë së meshkujve në botë ose rreth 16 milion meshkuj janë pasardhës së drejtë për drejtë të Genghis Khanit, sepse çdo vend që ai pushtonte, ai kishte luksin të zgjidhte firmën më të bukur. Dhe djemë të nipër të ti kishin se cili me dhjetra pasardës dhe perandoria mongole sundoi për 150 vite. Kishte një kultur të jashtëzakonshme me që lexova, një e pabesueshme që Europa e pashvilluar u ndikua kaq shumë nga kjo kulturë. Në fakt, perandoria mongole ishte shumë përparimtare për atë kohë. Emri i Genghis Khanit, kur e mendon të sjell imazhin një luftëtari gjakatar të pamëshirshëm, megjithatë ai ishte një lider vizionar, vendet në cilat ai pushtonte nxiste lirinë fetare, nxiste tregtinë e lirë, zhduku torturën, ishte lideri i parë në botë që vendosi fuqinë e ligjit mbi fuqinë e vet, ishte i pari që shpiku sistemin ndërkombëtar të postës, busullën, barutin, shumë produkte të cilat sot i konsiderojmë bazike, si për shembull karrotat, çajin, pantallonat, letrat e bigjozit kanë ardhur prej mongolëve, të cilat janë përhapur prej tyre. Interesant është fakti që autori, Jack Weatherford, një studiues jashtëzakonshëm e ky, arriti ndër të vetmit të thyente tabun për të hyrë në këtë kulturë mongole. Po pse ishte kjo e sekretuar? Po në fakt, vendlindja e Genghis Khan dhe vendi ku supozohet që ai është varrosur, quhet Tabuja e Madhe, dhe nuk është lejuar askush deri më sot përveç tij që ta vizitoi. Dhe këta të fundit, kur mësuan që ai posedonte historinë e tyre, u ofruan ta ndihmonin, i dhan ushqime, i dhan ujë, ndan gjithçka të tyre me të. Atë Genghis Khanin edhe sot askush nuk e di çka pamje ka pasur, sepse ai nuk lejoi askënd ta pikturonte, ti bënte skulptur apo ta gdhente në monedh, dhe madje imazhet e para të tij dolën pas vdekjes së tij. Dhe askush nuk e di vendin ku ai është varrosur, sepse siç thuhet, atyre të cilëve ngarkua këtë detyrë, vranë cilin do që ishte dëshmitar dhe në fund pasi e varrosën Genghis Khanin, ata u vetë vranë. Prandaj askush nuk e di se ku ndodhet. Libër i jashtëzakonshëm. Me një perandori që shtrihej nga Siberia në Indi, nga Vietnami në Hungari, nga Korea në Ballkan, mongolët rivizatuan edhe një herë hartën e botës duke bashkuar mbretëri të pangjashme në një rend të ri botror. Faleminderit David për këtë libër fantastik që i solle lexuesit shqiptar, sidomos për ata që adhurojnë biografinë. Faleminderit ju. Ju shkënaqësi. Librin mund ta gjeni në aplikacionin ton Panair Shopping. Mjafton të klikoni aty me titullin e librit, me emrin e autorit, por ositeni futeni në shport dhe libri do t'ju jetë më njëherë në duart tuaja. Ja.